kümër, bosi, ma, shive, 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 shive. Dhe biu, dhe biu. Ora, po gjallë është ky? Po si se shumë gjallë. Dhe biu al mucho. Gjallë, gjallë, gjallë. Gjallë. Sa lekë më ka ky mua akoma po ja, ja 25 milion futi baba im atëri shkreti, ba, ba, ba 25 milion ka lek borxh këtu. Sa ka marr tash? Se ka marr kësinë dytë akoma. Kush unë? Ky vet. Ky vet nuk e di pse çan. Do ti shpërndaj thënë. Më bëjtua atëre një efort, thoshin, se ky filialet u hapën në të Shqiprim, vetëm në Korç nuk u hapën të firmës Vefa. Ato rikëthimi, po, sa jo, u bërë rikëthimi? Jo, e, kur hapi degët më filialet. A, kur hapi në fillim, po, thashe kur këthejnë. Edhe i bërë një pyetje, në të Shqiprim në hapë filialet në Korç, tha, si ndodhi, vajta tha për të hapur edhe në Korç filialet, tha, kur shikoj, tha, një grupa ndaj këndon të Ovemi o Zvemi, e kishin me dy mendje, tha. Një grup tjetër, një grup tjetër këndon dhe s'kam që dua pasurin, kur dhe gjoj dhe grupin tjetër, tha, më mirë me ty dhe fukara, lere, tha, shtu s'ja nga dhe. Po të kini, po të kini, po të kini, po të kini, po të më mirë me ty se fukara. Më mirë me ty dhe fukara. Edhe si? Je i madh, je i madh, je i madh, diga. Jam nga Korça. Si e më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty pasu. Më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty pasu. U qa skandali, e, qëko? O e, do mi këthesh e do ljekët, apo jo? O pinga një shoqëri. Dolli për ty më dhana, e ngrita shishe me raki, e lotë të rëke më vanë. Dere, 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 ja dedikuam ja dere, ajde Vebi, Vebi. Titulli i Vebiut është Bosi i Vefas pa di për divorc 3 vjet pas lirimit. Pakt për ndarjen e pasurisë, a me të shoqin, a u që ka të ndarë. Ajde se gjuna.